Për shkak të numrit të lartë të aksidenteve të shkaktuara kryesisht nga të rinjtë, autoritetet propozuan një sër ndryshimesh në kodin rrugor, të cilat u miratuan të rinjtë në kuvend. Shoferët e rinj që kanë patentë të tipit B, në dy vitet e para që e kanë marrë atë, nuk duhet të drejtojnë mjete motorike me fuqi të lartë, që varion nga 500 deri në 1500 kubik. Drejtoria e transportit rrugor ka hartuar një listë me 13 tipe mjetesh që shoferët e rinj duhet të drejtojnë. Një nga ndryshimet e miratuara është zgjatja e afatit të rinovimit të patentës, që do të bëhet çdo 15 vjet, në krahasim me 10 vite që ishte. Ky afat për kategorinë A dhe B do të jetë deri në 70 vjeç dhe mbi këtë moshë konfirmimi i vlefshmërisë bëhet pas dorëzimit të certifikatës mjekësore. Kodi i ri rrugor parashikon zgjatje të së drejtës për ushtrimin e profesionit të instruktorit të autoshkollës deri në 70 vjeç, nga 65 që ishte deri më tani. Me ndryshimet e reja të kodit rrugor, nëse një qytetar gjobitet për shkelje të ndryshme të kodit rrugor, këtë gjob, nëse e paguam brenda një afati 15 ditor, pagesa do të bëhet me 50% ulje, ndryshe nga më herët, që nëse një gjob paguhej brenda afatit 5 ditor, paguhej me 20% ulje. Ashpërsim dhe dyfishim të gjobës për qytetarët që u hiqet patenta, parashikohet në kodin e rrugor. Kjo kategori shkelësish do të paguaj dyfish masën administrative, që të mos u bllokohet leja e drejtimit. Ndërsa për autostrada që plotësojnë kriteret, shpejtësia rritet nga 110 në 130 km/h. Një tjetër propozim i votuar është edhe heqja e postobllosheve në rrugët nacionale, ku siguria rrugore do të mbikëqyret nga makinat inteligjente. Ato do të identifikojnë jo vetëm shkeljen që kryen një shofer, por edhe nëse kanë gjoba të papaguara, apo nëse mjeti ka kaluar ose jo kolaudimin. Ndryshimet e reja detyrojnë bashkitë që 50% e vend parkimeve të jenë papagesë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.